thot si të mbrohemi nga si të mbrohemi nga lëndimi i thashë dhamave. Thjesht mos i dëgjoni ato. Nëse u vjen në vesh, ignoroni deri në maksimum. Dijeni një gjë. Një plak i mençë që një herë më ka këshillu, më ka thonë. Friksohu, tha tutu. Edhe baje gojle veç për ato të këqia që i kem bon. Ato që ka ti mveshin të tjertë, pra, thash e thamët, kur tha mësu tut? Allahu Gjeleshanu prej sebepe më të fuqishme që kalon në fëtyr tokës, është koha e cila i nxjerr gjërat në shesh. A do të vuash prej? Po jetë është asisoj që gjithë se cilin nga diçka do të vuaj. Pra, edhe thash e thamët, mund të të lëndojnë sepse të ke fundit ati e njëri si gjithë të tjertë dhe zamra që është të sinqertë mund të lëndohet, por Allah për në mësën Kur'an duke thënë leja një qështjën tuaj Allahut edhe ti leja qështjën tënde Zotit ndorë. Dije se sërë që flasin dhe mëjnë thashe thame Allah të ju kamet shpërbly, Allah të rujtë të bekoft, pra mësumar me thashe thame, rruje shnetën tane, rruje vetën tane.